Dhe pse ekziston një treg, fermerët e rrethit të Devollit i tregtojnë produktet e tyre në rrugë. Kushtet në të cilat u ofrojnë blerësve janë të papërshtatshme, pasi në këtë ambient ato mbulohen nga pluhuri dhe mund të shkaktojnë probleme shëndetësore tek ta. Ju duket gjë mirë kjo që ju ti meni nga? E mirë, nuk është. Ju duken të rrezikshme këto produkte që ju blini sepse janë të ndotura me pluhur? Po, të rrezikshme duken se shkojnë e makinat këtu. E pandaj që nuk u ben për, s'kan edhe këta ku të venë. Do ishte mirë që t'ishtë një brenda ku? Po shumë mirë do ishte. Po t'ishtë një brenda atje, do t'ishtë shumë mirë. Tregu i ngritur nga ana e bashkisë Bilishtit ka hapësirë për tregtarët dhe një taks të përballueshme prej tyre dhe kushtet që ofrohen në të janë brenda normalitetit, por sipas këtyre tregtarëve për shkak të konkurrencës detyrohen të shesin ato në ambientin e rrugës përballë me këtë treg. Atje nuk hyn dot atë njerëj. Nuk hyn atje brenda të shesin. Ne këtu e kemi mall, e kemi ne vetë, e kemi prodhuar. Pse tregu nuk i ka kushtet e mira brenda? Jo. Nuk shesim dot atje. Policia bashkiake ka ndërhyrë disa herë për largimin e tyre e për të shitur brenda në treg, por ky problem ka mbetur ende pa zgjidhje.